donte me ni mujt mand vitit 1990 gjindem në dhomen e Mon Belulit ku dit i bojmë dita incizime prezentojmë me emna me vegla Gjergjukaj me Qifteli në Sharki kemi Prend Ukaj gjithashtu kemi Mirak Ukaj me instrument harmonik kemi Mon Belulin me violin kemi Zim Berishen realizator në incizime gjindem Enver Panxhaj, Afrem Rustemi dhe Hans Kafar Mon Beluli, zdo të dosh breqet Alnesh, isha dhe nëzime Ja, bro Këtë në qizim me fajma triu Dhe gjithë se më basa në augustin Se kemi këtu, ka dojnë pak më botër jashme Me fajma në jori E Në në rejë shtu pat dëshirë më shumë dhe vetë E goj në qizim e lejnë e breqet Kus ka dëshirë i mu Ashtë i kresovaj se zdojnë, zdojnë prajemi Kret nja Shkat di pak vjetra Pak të reja se shumë zuzojmë Thank you.
Thank you.
lartë.